Beteja për ujnë e pishëm i cili ende vion të jeti rallë dhe me ndërprerje për shumë familje shqiptare do mund të quhet gati e fituar në vitin 2026. Qeveria planifikon që nga mesatarisht 16 orë në dit aktualisht, koha e furnizimit të rritet në 19 orë në tre vitet e ardhshme. Në zonat bregdetare të cilat pritën këtë vit turist si kur më parë, koha mesatare e furnizimit me uj parashikohet arri në 21 orë nga 18 orë në dit aktualisht. Realisht, kjo është një objektiv ambicios. A shë arritëshëm, mendoj që nëse do punohet shumë edhe mund të arrihet. Për të dëgjuar sa më pak pyetjen kur do të vi uj, Ministria e Financave dhe Ekonomis ka vën në dispozicion 4.5 miliard lek ose rrët 24 milion euro vetëm për vidin ardhëshëm. Mendoj që është shumë pozitive dhe mendoj që duhet jetë e për për arritin e objektivit pikrisht lënja e një zërit të til për investime në bugjetin për pushtetin lokal për ujësjës kanalizimet. Për të arritur këtë objektiv, gjithashtu qeveria pret që deri në vitin 2026 humbjet në rjet të ule në nivelin 57% nga 63% aktualisht, dërsa mbulimi në zonat urbane e rurale të rritet në përkatsisht 95.5% dhe 67%. Do të thot që është një gjë e studiuar, e parashikuar, dhe kjo të të sëndrita asaj që ti është optimist në arritin e këti objektivi. Gjithsesi, unë vazhdoj të them që është një objektiv shumë sfidant, të unë në dëdoja që të shkonim të kë objektivin në të mdhjet orë në ditë në gjdo familje shqiptare. Qeveria ka artuar edhe një plan bë për të garantuar furnizimin me uj brenda objektivave, duke lën të hapur mundësin e dhënjes me koncesion të shërbimit. <tune>